njerëzit e këqin gjatë historis e mruës të përbashkët e kanë konceptin e gabuar për jetën dhe për njerën. Gjithë e ka posë gabu me këto. Në njerëzit e këqin nuk e gjenë një njerit keq, i keq u konë, e cilë e ka posë qartë dhe e ka kuptu dhe e ka besu drejt konceptin e dur tjetës. Të gjithë njerëz të këqij gjatë historisë, të rrugëzër, jeta për ta ka qenë aspekti material, kjo dunja. Dhe kjo pastaj i ka pengu me kontë mirë. Gjithmonë. Prandaj edhe sot ka njerëz të ati nëzët, për shkak të mos besime se kanë me dhonë llogari, për shkak të mos pranimit të qëllimit të krijimit, bën këçi. Andaj, shikoni, motivi dhe burimi të qëtë i keqë është i njëjtë. Qëfar thamë mushek të mekës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Njëjtë si kurse i thanë dhe Nuhit alajhi wasallam. Njëjtë. Allahu xhallahu ala përmend në surën Duhan, thotë Allahu xhallahu ala, sa ata ka thonë, in hiya illa mawtatuna al-ula wa ma nahnu bimunsharin. Është thjesht një vdekje, o njerë ka me dekë, shfrënahu dhe dëfrahu, nga se realisht, kur s'këra me unë gjallave. Kështu ka thonë, si përmeni Allah me amën, ka thonë fjallat, ka thonë kjo kategori, kështu atë flasën. Gjithashtu Allah gjellohë në surën, el mu'minun, në jetin 37, thotë Allah të barë e kotala, sa ta ka thonë, in hije illa hajatun e dunja, në mutu, wa nahja, wa ma nahnu bime bëothin. Thjesht është jetë e kësaj bote, andaj ne disa vdesin e disa lindin, pa disa tretën shkojnë, disa tirvin, dhe ne nuk kemi me u rinjall asë njëherë. Në surën Kahf, kur Allah Gjellua përmen dialogën mes të mirit dhe të këqijut, që ka një e qartë, Allah u thotë, wadri blehum, ti aty në sjellën shembull. Dy njerëz. Njëri nga ata që e kemi dhënë dhe ti që e kemi dhënë. Një njeri i mirë dhe një njeri i keq. Nëse përcjell dialogun, e shah se vija ndarëse mes tyre nuk është gjendje ekonomike. Po e vërtet i keqi që ishte mendjemad, arrogant, ishte i pasur. Këp e ka shpjegimin e vetë pasaj ma vonë. I mirë ishte i varfur. Mirë, po nuk ishte kë dalimi kryesor mes tyre. E cilë ishte dalimi kryesor? I keqë që farë tha? O le i rudit tu ila rabbi. Nuk ka rinjallje. Nuk ka dole për Allah. Ska bot tjetër. Kjo botë është, këtu knaqëu, këtu dëfrahu, mirë po, edhe në qovë se si pas, aso që po thutë ti o i mirë, o ale inru ditë tu i në rabbi, edhe në qovë se ndonë mu këthy të zoti, prapë që shtu mirë ka me pasën atëm. Dhe me thonë, koncepti i gabuar jetës, se është provim, mbi bazën e të cilë përcaktuat jetën dënja, jo mirësia dënja. Dhe me thonë, njerëzit, kanë përceptim të gabum për jetën. Nëse Allahu ju jep, thonë unë jemi i mirë. Nëse Allahu s'ju jep, atëra nuk e fajson vetë vetën, por e fajson Allah xhallahu ala. Shikoj këtë padresi jepër. Për shembull, sot, një nga, ke përmendur këtu disa, një nga dilemat pseudofaktet që kapën për to ata që e mohojnë Allah xhallahu ala është, pse Allahu lejon me ndodhe keqe? Pse ndodhe keqe? Do më thonë, nëse shikujmë të vëzër, ajo që është e keqe që ndodhe, për shambull, luftat, smundja, që edhe pse në to ka shumë mira, si kështë kemi spjegu të norme e sprovës, por ja po e marim se është e keqe. Në raport me pacën në botë, lufta është ma vogla, po. Gjatë historisë ka pasë ma shumë luftë, ma shumë pacë. Sot, a ma shumë vendet botës ka pache, a po ma shumë vendet botës ka luft. Cëllat ma tipë? Djetat.
sot ama tepër ka njerëz që vdesin nga uria apo të ati që nuk vdesin nga uria. Ja, dieta ka që vdesin nga uria, po shumë ma tepër e që nuk vdesin. Dhe shikojnë këtë qasje, dhe më thonë, të pa barabart, të pa drejt. Dhe Allah Gjellewala, si pasu e këti konceptit nga mu. Ata nuk shikojnë për shambull, kur ka mirësi, kur ka begati, nuk këtën Allah i ka që këto. Jo, këto e normal, natyra i ka dhonë. Kur ndodhë pas ta i keqa, pësa Allah u pëllën. E pëse nuk po thu, pësa Allah u pëllën. Njësi kurse po i pësa Allah u pëllën. Përndaj po thëmë që koncepti gabum për jetën, për të ardhmen, raporti me Zotin, realisht është emruasi përbashkët i njerëzve të këqijat historisë ato. Emruasi përbashkët i njerëzve të këqijat historisë ato.